Anëtarët atë hok trupit si pas bindjes personale dhe të vendosin nëse raportimi i medjave do tjeti balancuar në këto 80 dit. Deri në nisin e kampanjës zjedore, teksoj drejtori agjensis për media Zoran Tajqeski në një intervjis për Radio Evrope Lirë në Gjuhën Shqipe. Metodologjia që u ndërprer përfshinte periudhën prej 80 ditëve para zgjedhjeve, në të cilën periudhë mediat më me të ndryshme të fundit të kodit zgjedhor kanë pasur për obligim që të raportojnë në mënyrë të balancuar, pasi që në liç nuk u parapan rregulla për atë se çka nuk raportimi i balancuar. Agjencia vendosi që të shfrytëzojë modelin francez ku jashtë periudhës zgjedhore, matet balancimi dhe këtë e shndruan në metodologji. Me kërkesën e partive politike, gjëgjësisht me marveshin tyre të nënshkruar, kërkuan që të kthehet metodologjia e 5 janarit të këtij viti. Dallimi midis këtyre dy metodologjive është në atë që në këtë metodologji që tani është në fuqi nuk ka kritere të definuara për atë se çka nënkupton raportimi i balancuar 80 ditë para zgjedhjeve dhe mënyrës së raportimit nëse ndonjë medium do të raportojë në mënyrë të balancuar ose do të ngel në vullnetin antarëve të ad hoc komisionit, deklaroi drejtori i agjencisë për media Zoran Trak. Čevski.